Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Ja ku e keni parë më herët Rizarton e shtëpisë së famshme. Rizarta Hoxha është një nga banoret e cila me rrëfimin e saj për jetën ka rrëmbyer vëmendjen e mijëra ndjekësve. Ndonëse shumë e re në moshë, Rizarta daljet në publik i ka të shumta. Vite më parë ka qenë pjesë e videoklipit të Young Zerkës dhe Gjikos. Mbase e keni pasur mendjen se ku e keni parë më parë, por ndryshe nga tani Rizarta atëherë ka qenë me flokë pak më të hapura në ngjyrë edhe vështirë se njifet. Në këtë reality show Rizarta është prezantuar si blogere e cila veçohet për stilin unik që e karakterizon.